Mirëmbrëma dhe mirë se vëtakohemi, jemi dhe sonë të bashkë duke nisur një javë të re, sepse na keni munguar tash 3 ditë ku nuk kemi pasur krejt në debat. Rikthehemi sot me një temë tjetër, me panelistë tjerë, ku me fokus tek sporti padyshim. Do jemi lirik me fokus të sportit, shohim se... qërshi, më i erz. është koha qërshive. Koha qërshive, qërshori qërshive. Mos i hani të gjitha, se është diskutu shpesh kja ngrënja e qërshive. Po e leni as një. Po, diçka u përmenda dhe në kuvend, donë se kum kuptu kështu atë ironi të deputetës. Duhet me pyt po besoj rajonin tek Trenica. Ka një kuptim kjo, ngrënja e qërshijave. Se qesh, kemi qefu në me erzën muhabet, nisim të qërshijat. 5 minuta të folë për qërshija. Sa do të flasim për sportin, si që tha Liriku, po do fokusohemi se sa bën politika për sportin. E kemi pa shumë herë se gjatë kohës kur kemi arritje në sport, politikanët tanë sigurisht që nuk kursejnë lavdatat sa i përket sportistëve tanë, po në realitet sa bëjnë ata gjatë viteve të cilët përmendoj që janë në qeveri, se gjatë kohës së mandatit të tyre. Çfarë politika bëjnë për sportin? Shpesher në panelet të ndryshme kemi dëgjuar shumë ankesa saj përket infrastrukturës sportive në Kosovë, por që do të shohim sot dhe do e shtjellojmë këtë temë bashkë me mysafirët të cilët i kemi sonte prezent. Para se të shkojmë tek prezantimi i panelistëve, falenderojmë si gjithmonë bashkëpunëtorët e këtij emisioni. Falenderojmë Air Ticketën, operatori turistik lider dhe inovativ në Kosovë, Zvicër dhe Gjermani, ku nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës ofrojnë lidhje të drejtë për drejta me destinacionet më të kërkuara evropiane. Ju biletën mundeni me rezervu në airtiketa.com. Falenderojmë Spitalin Fati Em, i cili gjendet rrugës për në Çaglavit, si dëshmuar ndër vite në ofrimin e shumë shërbimeve mjekësore, si që janë kirurgjia, pediatri, ginekologji e shumë çka tjetër, por një fokus akoma më të veçantë ka në trajtimin e infertilitetit, i vetmi spital që sjell shërbimin e andrologjisë në vendin tonë që trajton infertilitetin tek burrat, problemet që mund të na kanosen gjatë rrugës tonë jetësore, padyshim mund t'i rregullojmë edhe tek Fati Em. Klinika Trandevu, klinik lider në mbjelljen e flokut, klinik elitare specializuar sidomos në mbjelljen e flokut, por edhe për trajtimet e tjera estetike. Klinika Trandevu shpallur klinika më e mirë në Evropë për shërbimet që ofron. Për me i pa këto shërbime, mund të klikoni në rrjetet sociale të klinikës edhe më u informu më shumë rreth tyre. Për me pa është rëndësishme që të gjejmë pikërisht spitalet që ofrojnë të trajtim, pra të oftalmologjisë. E kemi një spital që është Spitali Italian i Syrit, që është koncepti më i avancuar i klinikës oftalmologjike në vendin tonë, që i bashkon gjitha standardet moderne, i sjell në vendin tonë bashkë me ekipin e profesionistëve të cilët janë vendor dhe ndërkombëtar me synimin e vetëm për të na sjellë shikim të pastër. E me neve, sonte në studio është trajneri Fetavi Leo, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm, faleminderit. Knatësi. Leonard Azemi, mirë se erdhe. Mirë se qëtarë, faleminderit. Në anën tonë të djatë kemi Berat Janjeva Leo, mirë se vjen. Mirë se gjetëm. Si dhe jeton Halimi, mirë se vjen. Faleminderit, Knatësi. Knatësi edhe për neve. Trajner, po e filloj me juve këtë diskutim, marë parasysh që keni shumë vite që mireni me sportin, i njeni nga afër problemet me cilat ballafaqoni, sipas teje sa bën politika për sportin? Jo, dhe në hapje të programit e potencu se është një problematik afatgjatë. Do të një problematik që i zjatë pas lufte, edhe kështu themi mediatikisht është prek kjo problematik, edhe nga politikanët prekët në fazat të ndryshme, sidomos në kohën e fushatave të caktuara, kur dalin themi të shpalosmi programet të cilët i kemi në numër për vite, për dekada, do të thotë janë në numër vetëm në letër, ndërsa mos të them pak, po shumë pak është investu themi në sport, sidomos në infrastrukturat të cilët edhe ju e potencut, ndërsa pa infrastruktur nuk mund ne të zhvillojmë sportin, nuk mund të nxjerrëmi akter të sportit, po edhe nuk mund të garojmë dikun të jemi në niveli më të avancuara evropiane, e në veçanti ato botërore, kështu që ne po mbesim në një retorik, po mbesim në një rreth kështu vit pas viti, me deklarata, vetëm me deklarata, me një fushat,
e cila fushat shkon në çdo 2 vite, në 4 vite, tani së fundi ka ardhur në 6 muaj dalin programe të mrekullueshme me shumë themi fusha të caktuara në veçanëri në sport, do të bëjmë stadiume olimpike, do të bëjmë stadiume dhe tani ne jemi afër themi garave mesdhetare, ndërsa plot fjalë kemi master plan këtu, master plan aty, këtu është objekti i madh i fushave, i bazeneve. A ne kush mundët, si mundët, mund t'i bojmë, vetëm Amerika mund t'i bojë ato fusha ose ato stadiume ose ato piscina, për shkak se do në investim shumë të madh. Do në fizibilitet, do në master plan i cili vetëm po potencohet, në realitet nuk e kemi shpalosur, nuk e kemi lokacionin. Mas pare as lokacion s'kemi. A ka shpresë që deri në 2030 munden me u rregullu këto fusha? Unë po e ngriti këtë problematikë edhe shumë mirë, edhe ju të cilët e keni marrë si tematik, të diskutohet, të debatohet, të jetë i njohur opinioni se shumë është një kohë e shkurt. Për 3 vite është problem themi të bojmë një infrastruktur gjigante, se është mesdhe. Jo në lojra themi botërore. Mesdhe është një lojë pas olimpike. Pas gara olimpike është ndër garat ma masovike në botë, ndërsa ne për 1 vjet, 2 vjet shumë vështirë është me i bën të gjitha ato projekte, me siguri do të barten disa gara, do të barten në Shqipëri, kështu që ne nuk do të jemi të gatshëm të gjitha të i realizojmë. Problemi do të mbetet prap aty se ne çdo 6 muaj ose 1 vit kemi zgjedhje, ose themi vetëm e kemi politikë, po nuk e kemi interesin e sportit, interesin e arsimit, shëndetësisë, në cilën ju keni bërë shumë herë tema të mira, por duhet të vedisohemi, të kemi ndërgjegjen si politikan edhe si institucion. E qartë, Berat, trajner për Juve? Unë mendoj shteti i Kosovës e ka vetëm një problem. Veshnja, nëse kemi veshnja. Unë po mendoj për sportin. Ambasadori i një shtetit është sporti. Ajo është ligj që do të me kuptu çdo njeri. Unë mendoj që çdo qeveri që ka qenë pak ka punu për sportin. Jo pak, po shumë pak. Kush ka qenë, sipas teje, ndoshta më i zëshmi sa i përket sportit? A kemi pas ndonjë politikan që ka bo shumë për sportin, ka folë, është marrë me Juve, është taku me Juve? Unë s'kom taku njerë që kanë bo shumë për sportin. Të më do mas luftës e kënej shumë pak politikantët. A kemi pas pak të politikan që ka qenë sportist? Po ka pas, po nuk kanë bo shumë për sportin. Gjithë kanë qyrë të punë të veta, kanë arru. Unë e ceka dhe potencova. Ambasadorin i shtetit është sporti. Do më thonë kohë që një shtet do në me ecë për para, do në me të njohtë krejt bota, ambasadorin e ki në sport. Kur themi që nuk po punohet nga ana politikës për sportin, ndërkohë shumë, ose me mirë themi shumë komentohen, herë dhe kritikohen, kur i bashkohen ndoshta këtyre festave ku fiton kombëtarja. Gjithmonë shihen në atyrin që me që fituam, tash nuk nga nevojitën lavdatat, nevojitët investimi. Po pajtona me ty. Faktikisht, kur fiton gjdo njeri nga feston, pekzomi na shkum. Jo, nuk është aty. Do të me bo një plan, që po dhëtë edhe profesorit Fetoj, do të me pos një plan, mu pregadit, mu caktu një njeri i cili miret me kitë pun, i cili vazhdan kitë pun, jepët 100%, edhe 100% rezultatet nuk mungojnë. Unë e tash, për veti për foli, për marë shambull para 40 vjetë, unë e moj men Turqin të ishëm, kur delëshëm me lujt në rruga, delëshëm me lujt stadion, ishëm, hajtë bre se s'po dhe me lujt shkatin Turqi, se nuk je për futbol. E ku ka mëri Turqia, fati keq është, që neve nga ka mujt shumë keq, edhe ata s'mujtë në kërkën me shku, e neve nga ka nda bash në gjys të jetës. Në më në të e kena pas fatin e jetës, me mujt edhe unë e kom besu, edhe kom 100% kom thonë që Kosovë me pas shku në kampionat botnor, kena mujtë me mbri ma shumë se Turqia. Kemi mujtë me mbri ma shumë se Turqia? Shumë ma shumë se Turqia. Ato i garantum njëm. Zdia pajtuat edhe... Jetoni ne kemi pak skeptik shtu në mendime dhe këto, sa i përket kësaj anës së sportit. Para se me kalu të Jetoni, po du me të pytë Berat, kemi pa përmendi edhe Liriku që ka pas sportist cilët janë bërë pjesë e parlamentit, ti nëse ishe figurat e sportit sot dhe në qenë aktiv dhe që dikur kanë qenë aktiv. Kë për tyre kishe pas qef me pa në parlament për mi shty
mendimet, zërin e juj për para. Me zgjidh këtë problem të vetëmin që këtë problemin e vetëm. Ky është menimi jam Gjan Balaj, menoj që është një njeri, Malsor Gjan po, Balaj. Malsor Gjan Balaj, që mundet me shty sportin për para. Ky është menimi kretë vetëm jemi. Do shta këta kolegë kanë tjetër mendim, po... A pajtojsh për ta një figur tjetër t'i bojmë 2? Shka të themi, ka dhe s'ka këshiqon. Nuk mund të japim kështu mendime aty këtu, apo vetëm të deklarohemi, por duhet të përcaktohemi në vlera, në meritokraci, edhe në njerëz të cilët kanë prodhu diçka. Kështu, është themi trendi i avansimit evropian edhe botëror. Nuk kemi. Deri tash kemi pasë diçka në pranimin e sportit në arenat ndërkombëtare. Gjatë themi Komitetit Olimpik, pranimit Komitetit Olimpik, pastaj të gjitha këto federatat tjera, sportet tjera një pranu, aty ka qenë një fushat, nuk mund të amohojmë këte berata. Dhe se ka pas lufte, ka pas gjatë kohës pranimit të sportit në arenën ndërkombëtare, ka pas angazhime, mund të potencojmë edhe ministrat të cilë janë angazhu disa, po nuk po i përmendi, po ka pas. Nuk mund të themi se s'ka pas. Por, ajo nuk mjafton të jesh dikund pjesë e një organizate botërore evropiane, a në realitet në vend nuk e fillun. Nuk e fillun, themi në atë master planin që po e mendojnë, ose në një strategji. Fjallë ka shumë. Ama trajner, ton këta trajnera, ton këta sportista, kretë këta që ka njopë kontributën sport, ton këta profesora universitet sport, mos me posta një që më thonë, kjo është i denë për me nga përfatsu neve. Ma mirë thoja profesor, me leje me thonë, e kanë kapë sportë njerës, individualisht. Po dhe politikën nuk e kanë kapë në ekspertët, po e kanë kapë militantët. Këtu është defekti. Po dhe në sport, po ka shumë lami tjera, grupë të intereseve, po i prin institucione, po i prin themi edhe vërmitarive ndryshme, në realitet këto grupe mund të bojnë dorën, të vendosin, po nuk mund të avansojnë. Nuk mund të organizojnë, nuk mund të zhvillojnë, nuk mund të qojnë për para, themi në ato nivelli, mos tonë në nivelin botëror, ose evropian me përjashtim gjithmonë e kom potencuun, judoja, edhe driton kuka, majlinda, por ata, në judo, po e theme një fjali, nuk është investu deri sa majlinda kelmene ka morën, themi, medalje olimpike, pastaj edhe distria dhe nora, tek dykon pas 10 vite ka fillu tash e kanë kuptu që po i marrin medalje. Po rakide dhe ka aty shumë sportista, po aty ata janë shpinë veti. Përgjithsi mundja, po sport individual, po shtani në sport individual e jeton veç pak që të gjë. Edhe pyetja për Ilzës ke, për tani kone kishe me nduti për më konën në kuvend. Unë e dhash e potencova. Për menimin të më kemi njerëzit që ka vojnë për para, ajo dhjetë. Po sa janë të ndërlidhur, themi, në politikë, në institucion, në parlament, edhe në komunitet, kjo është shumë e rëndësi. Dushta përfaqësos një komunitet, ama jo themi edhe subjektin tonë. Se ti i zjedhën nga qytetarët, i zjedhën nga komuniteti. Po shkojnë të partia. Janë më shumë nga partia se ka sport. Unë mendoj që përmenë edhe zotë Jan Njavaliu, edhe zotë Fetollë, që besoj që këto shumë është e qartë. E kanë që njerëzit e vetë, i kanë përvesu sanë dhe një farë formë i kanë bojë lejtarë të tyre. Besoj që ashtu bëdëm, me thonë, profesor edhe zotë Jan Njavaliu. Unë mendoj që me sa e një Zotë Masën Gjemara o kënë futbaleri mirë për Prishtinë, ju e këni pas kolegë gjeneratë juve kanë luajtë dhe tash është bo profesor universitar dhe tash kam thonë në gjdo kënë studie tjetër. Për me arrit në universitet me ligjerut do të me të quë politika për tej si vi shkolla e është për parësi. Nuk do me është komet. Dhe një farfor në ata bohën një vit të dikujna për e kamuflojnë në opinion kishë unë e s'jam, po dijet kush ju rrenë bazë dhe kush ju gra. Tash po do me folë hakikata, me kuptu opinioni. A na bjen mira e shumë subjektiva, na shonë tybe as mandimil, hiq se kam subjektiva. Hiq, e di që sakt. Edhe jenë njerëz të kapër, edhe në institucion, edhe në ministri, edhe në njerëz dhe e bojnë një farë vije, edhe i grajnë pushteteve. Cilët vjen pushtet, del, a vedin një farforme, ati zguzim mu i livrit interesi vetë, pozicionit dhe të mirat materiale. Kjo është
Unë ashtu të kuptoha. Kjo është për momentin ato që elaborove shumë është e qartë. Po, a mund të gjithë për... është prezente, ta bëjmë gjithë për shirëse këtë. Se po hum merita jetoni. Interes është mendësi, ama nuk është avangard, nuk është progres, nuk është avansi. Ajo është ona me dalë, kiton mirë, po kiton për dëmë tonë. Se partën për para sporti kosovar e di, kur keni lujt jo dhe kur kanë lujt për para në përfusha, në stadion flamurtarit e rrugës për Makos, a i fshati s'po du me përmen se kam në njët mirë, si do qoftë, kanë lujt me... Se po, ka emër që ashtu Lukari, po mirë dhe... po, o kona e fusha tash restoran, si do qoftë, me kesh, po ma si pështit, me thonë, ka njërë policia, jo nik lojtarët e di, dhe o kona me shumë sfida, është arë të kushara, edhe si do qoftë, edhe gjithë klubet unë e kom pa dhe shumë investitor për para që kanë dhonë, edhe të malës tem, lojgjës tem, edhe klubet tjera, edhe jo, edhe plët po djevës të Prishtinës dhe nuk di që jënë ka marrë dhe një certifikat, apo jënë dhe këtë pozicionu, për shamë dhe kitë malës tem, e ki Naim Ramadanin, e ki Fortesën Shema, e ki plët, është ekipi parë Kosovë që ka ble lojtar, klubi futbollistik malës tem, lojgjës. Beslidha. Po, klubi Beslidha, dërë parë, po, është lojgjë ma gjithë, klubi parë që ka ble lojtar, po Naim Ramadanit, Skender, plët tjerë i njojnë, edhe opinioni dhe ka ndonë shumë për atë lojgjë, për atë klub, dhe faktikisht nuk di që kanë marrë në një pozicion, apo kanë marrë në një merit, në një medalje, si do qovë. Ta pysim edhe Leonardin, ta shpëndojmë këtë rand të parë diskutimet më pas. Se si gazetar, po besoj është pak më ndryshë, ndërshë sa... Po, feks, unë se di pëse po ankohen, sa më menej që politika ka bo te për shumë për sportin. Apo e thu me ironia që është Për shumë njone prej këtyne politikanve, kandidat për të poteta, që ka ke thot prej që orë Albin Kurti kryeministër, kombëtarja po bjen rezultate më të mira. Do me onë që politika po bjen rezultate më të mira për sportin, do në zipë se po ankoni. So stadioni ka bërë politika Albin Kurti, stadioni Giloni këshu shkërtuat do Pemi këshu shkërtuat në Gilan, zote po thara atë me lish, a i veç i me ndërtu stadioni ka prej Pem. Skojle, ma interesant të ja, qysha që keqe, me shumë du qytetet. Unë jam i Prishtinën veç i kom pa, edhe me sytë mije, shumë jove, unë i kom pa është interesante që masit kryet kampionati botror, masit kthejnë lojtarë prej pushimeve, ka me konë një periudhë, prafërsisht një muj. Në qëtë ko, në qëtë një muj, Prishtina, Drita, Malisheva, Balkani, Dugagjini, kombëtarja A e Kosovës, edhe kombëtarja e femrave të Kosovës, kretë që të klube, kanë me lujtë në një stadion. Në më thonë këtu që me imledhë, që shtu që imledhë anë e bashkë ligë bohen, kanë me lujtë veç në një stadion. Kanë me ndo bashkë, Fadil Vokre. Në më thonë që kjo është... Jo, stadion është i kryqitetit, jo i tjellëve. Pavasit loja... Jo, thash kanë me ndo. Kanë me shfrytzu. Me stadion se me lisë. Kanë me shfrytzu. Teksa, kemi të vetëmin... Unë po me në që UEFA... Ta është të ndjerë se sa për ta politikan, hale kishëm lujtë në ata stadion edhe së të kishë një FIFA. Ideja është që UEFA, unë e menej që kanë me posë problem me aranzhu që të ndeshje. Pasi që janë ndeshje që luan prafërsisht në jetën kohë, për shembull cikli kualifikus që luan për UEFA Nations League, nëse kjo është e kombëtarës, por këto që luan për Champions League, për Europa League, për këto dojnë aranzhem, edhe këtu ka klube cilat e kanë secilat stadiumin e vetë, dhe për ata nuk është e lashë, kur duhet ta ktheja datën e ka vetin. Te na duhet që të ekipet që janë kualifiku për me lujt në garat europiane, do me thonë këtu duhet UEFA me analizu këgja mirë se kretë kanë me lujt në një vend, në një shpi, në një stadion. Që kjo është e ku na kaloni në politika sportit. Po, kjo ka ndodhë dhe fatkecisht pritet me ndodhë hala. Do me thonë, ka që ku e gotë, ka shumë suksese, janë 2 sezone ose 3 sezone radhase që ekipet tona na përfaqësojnë në garat evropiane. Në konferencë liga atje, Kosova nuk më rrinë me jo bo në stadion të dytë bile. Bile me unë që qëtona kena për krejt bashkë e shfrytëzojmë, që është ndodhën plët venet botë, stadiumat nacionale që janë, shfrytëzojnë qoftë për finalet e kupave, qoftë për ndeshjet ma të rëndësishme, në asë ato se kje. Po ndërhyjt. Do këtë më thaj prej që është Albin Kurti është sporti ma mirë. Po ja, ajo për Zoti janë
Qa ka ndiku politika në sport? Që shuk jam që ka ndiku? Ti je të folë diçka që hiç kërkun nuk keme atë punë. Do me thonë me pas ndiku qeveria në sport, sot i këshëm posë gjë një stadion, po 3-4 duk me posë deri stadion. A pajtosh me mu feta, ti den shumë i sakrificën e futbolit që kena ti den. Ja, nuk e lënë, veç ka është realiteti për sport që ti futbolit, nuk e lënë me vazhdu. Po këtë regullë, ama nuk e që zhime. Ti e marë sporti, so ka ndiku në sport, e me hini e thaj, ja, nuk është regullë. Njës bë nërvaz. Për ju kërkoj falemi që e goa pak me vëmendi që mi pas stadione, 15, mu knaq shpirti, me po kitë shtet ka isë për para, mu tra nuk rej. Po që? Qështë është? Edhe për qëtau tema, që ka ndiku qeveria, politikë, në futbol, sport. Interesi personali, interesi personal, profesor me leje, interesi personal i partijë politike e kemi këto sporte, me një stadion. Berat, unë të alket, se ideja keme njësë në mënyrë ironike, sepse unë e kuptova që ashtu edhe ndërshmejot. Se që tu s'po knashna, unë shpirti knashna. Po logarisim që dikush po atë të seriosisht. Kjo është përgjigje. Edhe të janë evaluar, edhe profesorë. Falje sa në veçpak, po. Se Leonardi në fillim tha që ka komente në rrjetet sociale që kanë thonë njerë që prej momentit që Kurti është në pushtet, kemi pas rezultate të mira në sport. Do me thonë, logjika, shteti kur gjë, pëmrej në kontarin e Kosovës nuk kanë ndiku absolutisht kur gjëjt. Që ta lojtarë që janë nashta pas ka qenë kështu me fatë mira, dikur shkon dikush e shenë ndeshje, po synin e mirë. Po synin e mirë. Që ka po synin e mirë e të tërsen, atë s'mujna me emot, kur qysh ato. Është shumë signifikante, shumë interesante është politikanët. Janë të aftë, janë të shkapt, sidomos në fushat. Sidomos në periudhën e fushatës, e morin shkojnë atje vend themele këtu, atë nga një kaci, 2-3 kacia, beton fusën atë. Atë kanë met, atë mashtë kanë met. Kështu pra, me tonë, shumë janë taftë, atë kështu aftësi kanë për me shpik diçka. Fasad, makjajën të mirë politikanë, po është, si thot ai vetëm retorik, atë është diçka vetëm ta bojmë ne të duket se po bojmë projekt, po bojmë diçka të madhe. Mirë po vitet po shkojnë, ajo kacia ka mbet edhe ai themeli aty po rrin. Bile kombini që ka thirë edhe mediumet ka thonë, a me prejnë amën që ato veç që ato këtë në shukër. Kemi në Ngelan, unë i ku bastonat i Ngelan, mos u jetë nonive se s'ka projekt dhe, sporti Ngelani nuk ka projekt, e këto skuadrë nuk kanë projekt. Ata më vërsullë në mund, thanë, ti vetëm po shpik, nuk po shpiki, se realiteti pa infrastruktur, si shta edhe gazetari nuk mund të shkojshti në Evropë, tash nga gara evropiane, ose ka skuadrat të cilët kanë lujtën edhe në Shqipëri, për shkak mungesës në infrastrukturës, sikur Ballkani. Ballkani e dini, nuk ishte mundësi të lunte në Fadil Bokri, shkoj në Tiranë ka lujtë. Sa është penalizim për simpatizantët e Suarekës, për ne të cilët e dojmë Ballkani ose e dojmë futbolin, dhe kjo ka ndodhë. Tani këtu komuniteti flenë. Të ne komuniteti është shumë pasiv. Po mirë stadiumit atje që se kanë bëhe, i thirë kryetarin me nenaj atje, ata që folin për të mirë, dhe javë gjunë ka një qips edhe në regullimi. I lashin, tak, shumë mirë. Din më kapën këto elementet për publiku ku po bazosh, në opinion. Po për derisa i shkojnë një mandat, për derisa i shkojnë një mandat, dhe stadion u met tamën që për të këshyra të veç për me ndonë me bo foto për koti dhe se ka mbu asë stadion atat Gilanit. Po dhe prap fitoj. Do me thonë. Qaj kryetar? Po në regull ka fitu që shka fituve. Po ata që po dalë që për mbrojnë për mediume, qofë këtë të jo dhe qofë drekën tjetër. Në regullime. Po dhe nësa kanë bu manipulime dhe së është regullu stadioni, asë jam atutje në regull, ashtu po dhe të bajnë, në regull jemi. E tha dhe profesori, tha dhe komuniteti sportiv nuk flet, është i heshtur. Nuk është funksional, nuk është unik, nuk është në temat cilët janë interes sportit. Komuniteti është mbrapa, komuniteti nuk është emancipum edhe në aspektin etikës profesionale. Po të më të që është i kapën edhe komuniteti. Profesional të vërsimit të sportit. Nuk është emancipum.
Thuaj që komuniteti është i kap. Unë që ashtu po mendoj. Jeton se më Nuk pas. thash ashtu se komuniteti është më i madh, më i gjon, ose sa një institucion. Nga për derisa nuk shkon për para, ne më në kuptoj që është i kapën. Është i heshtur, tha, mos ja devija fjalë. Jo, është i heshtur për dën me thonë. Apo në rregull është ti, në të mendimin kryesor, ke në rregullin e, okay. Pse trajner e përmendi edhe profa në kohë fushate se cili janë aktiv, edhe në aspektin e sportit. Mendon që sporti ju sjell pojena politikanëve dhe pra që shfrytëzohet kushtimisht po themi gjatë kohës së fushatës? Po, ju sjell pojena shumë fakt është, se me marrë me këqyrë anën e do më thonë, poplit rini kemë shumë, të gjithë janë sporti është i njoftën, të gjithë janë dhonën ma sportit, edhe që aty e kanë fitimin, edhe që aty bojnë krejt zakonisht ato farë reklamat. Po ku është momenti që ata e gjenë atë hapësirë që... Po e din, Lerik, krejt i din, i kanë nase, është për shembull kampionati, është... Jo, Berat, ja ka nis me u lujt turniret që janë bo veç një farë fenomeni shumë interesant, turniret të futbollit vogël. Kryeministri Kurti shkon me një turnir në një fshat të Dragoshit, dikon nëse nuk bëj, Taset, më falni, që atje ku ish mojt një turnir. Domthon këto turnire zhvillohen kushte katastrofë të këqija, në fusha që mund me i sakatu ata lojtar. Po prapë ka një farë kompenzimi financiar sa të vogël që e kanë, veç sa për me lujt, ato e shkon prezent Kurti. Po mirë që ka shku me pa situatën. Jo, është mirë. Nashta është mirë veç me ja qelë sytë, me po ku është sporti. Se shumë reklam për shumica aty në lojtarëve që luajnë për turnire janë lojtarë profesionista që luajnë për klubet futsallit. Po mirë, kështu në Evropë nuk ndodh. Është shumë gjëna ato të komunitetet e shoqe sportive nuk ndodh në nivelin lokal, në nivelin më të ulët, të shkojnë një kryeministër. Nuk ndodh. Ja, nuk ndodh. Në Evropë nuk ndodh. Nuk shkon as kryetari i komunës, nuk shkon as ministri, e le të shkojë kryeministri. Do të me kuptu opinionin, njerëzit do të me kuptu. Sporti e ka vendin e vet, politika e ka krejt vendin e vet. Kur që dënë me shku, do më thonë sporti për para, do të më përqëndru që aty në sport, mi gjetë njerëzit, mi gjetën rrugën, kush mundet me qu, kush mundet migra, politikën lene anë është vetë njerëzit. Po ta që tu jemi, kemi më pas probleme, nëse nuk miret, nëse nuk interesohet, themi që nuk po interesohet fare. Tash nëse është prezent në këtu ndeshje që zhvillohen, evente, po themi që kryeministrit nuk i takon me shku me pa një ndeshje. Ja, nuk i takon. Unë po thëmë nuk i takon. Edhe fakt që nuk i takon. I takon më konë me lujtë Kosova, për shembull, një lojë shumë interesante, jena afru dikon... Po pse si takon për shkak të animeve në komuna, në vendet të ndryshme, që është pikën e politikane. Po dhe pikën e politika do të më dalu. Shkon, për shembull Kosova e kena pas lojën me Turqinë vendimtare, jo veçaj, po me kryetar, me krejt i madh i vogël duhet më shku, me përkra, se është nivel do të thotë kryeministri duhet më marr pjesë në ato ndeshje të cilat janë vendimtare për kontaren, po jo të tjera. Nacionale. Po internacionale. Shteti në varë dhe Evropianët se votrojnë. Këtu ligë po jeton veç pak se kanë problem për zonin tepër më pas se të mene, po kanë probleme të gjithë. Nga tres të pozicionet. Ministri nuk duhet në nivelin lokal të shkojë, po duhet shkojë presidenti i Federatës Futbollit. Për shkak se është i atij branshi, i asaj veprimtarie e cilën e mbolon. Po në nivel internacional. Përshëndet komunitetin, përshëndet ata garus, edhe nëse ka nevojë një investime ose shpërblime, mundet ta mbështesë komunitetin. Kështu do thotë kjo mund të përputhet edhe mund të shkojë në fushën edhe ka përkrojen e krejt, domethënë popullit e njerëzimit se është do më thonë në event që javlenë dhe do të me shku, fakt është e farë. A me ndonë njëjtë, Leonard? Po, besoj që ke shkonë më mira. Nuk në vynë kur gjo prezenca e të parëve të shtetit, në vynë puna atyne. Nëse në rrafshin sportiv, vynë puna atyne. Vynë me pas një stadium të mirë se cilë qytet. Na nuk i kena qytetet të mdhaja, nuk na vynë me pas një stadium si kur Fadil Vokri në krejt qytetet. Na vynë me pas në krejt qytetet në ashtë asa gjysa Fadil Vokrit, apo me pas.
me pas ka një stadion. Infrastrukturë, E që aty tregohet prezenca e kryeministrit, që aty tregohet prezenca e pushtetit, që aty tregohet prezenca e tyne, jo me paraqitje personale. Nuk vjen Ka kur fillu vetëm në një fjali, Po. ka fillu të themi du të përshëndesim atje kryetarin e Drenasit, për shkak se Feronikli e ka bo një impjant, e ka bo një stadion shumë të mirë. Mo është nivel lokal, do me thonë vetë kryetari, themi i komunës ka morë vendim. Po ashtu ndodhe edhe në Podejë, në Llap, ka është një infrastrukturë mirë, e cila po ashtu kryetari aty, i komunës, po dhe federata e ka ndihmu aty në donacione. Këtu janë dy impjantet shumë të mirë, atë cilët po presim edhe mjashari të bosh, është stadium olimpik i cili ndoshta na duhet për garat mesdhetare, se ka edhe kursimi Po, e lexohem këto për me qenë në njohuri edhe shikus për cilin rast bëhet fjalë që komentum të kryeministrit, thotë mbrëm në Gjonaj, pata kënaqësinë të jem pjesë e natës finale të turneut tradicional të futbollit Java dëshmorëve të Hasit. Organizimet e këtilla janë akt kujtese dhe shprehje mirënjohje, por edhe dëshmi që sakrifica e brezave të tërë vazhdon të jetojë në vedijen kolektive të shoqërisë dhe të popullit tonë dhe të promovoj vlerat e shëndosha për brezat e ri. Ne duam të japim hap sportit e në veçanti futbollit si më i popularizuarit, thot kryeministri Berat. Si kundërvënia më mirë ndaj pasivitetit fizik në këto kohra të dominimit të ekraneve të vogla të telefonave celular. Sporti është edukim, disiplinë dhe përkushtim që na bën bashk. Nëpërmjet Ministrisë së Sportit do të mbështesim turnire garazh dhe iniciativa të ngjashme, të cilat u mësojnë rini sportin si kulturë, jetën e shëndetshme, konkurrencën fer dhe aktivitetin në bashkësi. Fikresh që të turnire janë 90% ose ma shumë se 90% e turnireve që organizohen në Kosovë janë komplet financim i qytetarëve të Kosovës. Do më mbledhen disa biznese, disa bashkëfratar, disa meq, edhe bojnë një turnir të tillë dhe që aty zhvillohen Këtu për shembull, Ky ka cik për futboll, këtë rregull është. E ka cik, po s'ki nevojti me shkubone një fond, po du me bo qdo vjet një turnir, po du kështin, po du pej, po du drenas. E çka nëse e donë futbollin kryeministri? është shumë rregull, atëre bo për futboll. Atëre investo, bo, asi kapit, që po kthejna për mas. Ligji për sport. Është miratu. Do më thonë, sa kanë fitu klubet e futbollit, e kretë sportet, shumë kanë fitu. Do më thonë, unë e fetoj jena sakrificë e mëshme e futbollit. Ne e dina kohën tonë, një lojtar është pagu 100 mark, ose 150. A o konë që ashtu feta? Shumë e vërtet. Ta shka orkoa një lojtar pagu 10.000 euro. Minimum e rroga mujër është në lojtarit, do më thonë kjo është mirë. Sporti ka shku për para, futbolli ka shku shumë për para, mos të kur si shku futbolli për mirë, para. e mjaftën që ka nda për shembull që Ministri e Sportit dhe Rinis, ka qenë e kulturës, është politike, Që është e politike, apet pason sportin, futbollit daje për politike së në kripuna. Zotë Lërek, ato po, interesa puro personale partijake ka bada. Administri që e ka nda. Luna, Kolegu e drejt Gjona i te eki personale. Ti shko një figur tjetër. Unë e veç këtyta. Kishtë thonë mirë ka bo, mirë ka bo. Unë e veç a mjaftën. Thjesht nga për shkua atje, a i ka po thjesht e ka po ftesën atë, në regull. Oshtë kryeminist në detyrë, unë përprason muë, ato si do që. Amo, për ministri që e ka cek në regull, ministrin e ka da, për i për sërës, për interes të vetë, se i ka shpërnda, si do që. Por me rritë epshen e miratu njërës të vetë. Për gjota, ma s'po të vjene jetë. Ja, Shumë është interesant, me vëmendje edhe për ndëgjuesit, këtë që cilën do ta them. Politikanët nëse duan të jenë me të vërtet përfaqësues, me të vërtet të kenë suksese, duhet të kthehen në organizimin e sportit edhe në organizimin e futbollit. Për shkak se edhe skuadrat e sportit dhe futbollit kanë akter të një artit, themi të fushës së gjelë. E kanë një lider, aty trajnerë, e kanë edhe një administrat, e cila është shumë funksional. Por, mbi të gjithash, politikanët mund mësojnë nga etika, themi sportive, e futbolistave, garuzve sportive. Për shkak se në humbje dhe në fitore, gjithmonë përshëndeten, bashkohen, kalojnë pastaj këto rivalitetet në lokale, festojnë. Po them, kjo është diçka shumë e mirë edhe për politikanët të cilët pas një fushate, pas një ngjarje themi politike duhet bëhen bashkë. Po e them, në ta marrin mend ku jemi këtu,
se politikanët munden masë shumë të mësojnë nga sportistët, nga ngaruesit e sportit, edhe sidomos nga futbollit, të cilët e kanë një etik të avancuar, themi, e pranojnë fitoren edhe humbjen, bon bashk, edhe gjithmonë e kanë atë shpirtin, themi, garues, por edhe kanë shpirtin e etikës edhe të kulturës, civilizimit, themi, të avancuar qytetar. Unë kam thonë emisionin e kalume, dhe të shkojnë të gjithë liderët e partive politike në Kosovë, dhe të bohen bashkë të shikojnë ndonjë lojë. Dhe besoj që aty do të lindë ndoshta atë koalicioni. Franca sa fiton me Irakun? Tash çështja golash. Që tha profesori ekip që nuk është i barabartë. A gola ajo? Ja pesa. Mirë, jetën? 5 gola Franca. Franca Irakun? Besoj 3-0 maksimum. Argentina e mbu në Austri dhe besoj që e thash edhe mision e kaluar, Franca është besoj që një ekip shumë është e mirë dhe është thjesht mundet me marrë vendin e parë, po si do qoftë ka dhe Anglia është ekip e mirë, po si do qoftë mes Francës dhe Anglisë besoj që to janë rivalitet për me fitu kampionatin. Franca dhe Anglia? Po. Dhe Argentina mos e largon. Argentina Mesi është plak, më se ka... Mesi më se kështu me ndojnë që veç hija e Mesi mund me mujtë komponenti Mesi të vlinë shumë. Me që krejt po konsiderojnë që Franca fiton sa gola jep? Franca? Nda Irakut, po. Sot ka rahmet. Sot ka rahmet. Sa i bjen me pasë? Mësoj i bjen kur dojnë munojnë. Po, thua. Me shumë. Shumë ju kësha thyrë nesër prap me folë. Oke, se përme nesër. Prof, Francën e shë largë në këtë kampionat? Francën e kompara pa prap të ndollë ajo që ndolli në Katar, temi Franca, Argentina, pa aty është edhe Spanja, Portugalia, mos të mohojmë Anglinë dhe Gjermanin, këta 5-6 komptare janë, themi, komptare të maja, të cilë mund të shkojnë deri matutje, por e shos kështu në strukturë, në arritje, themi strukturë të lojtarëve, të cilët kanë dhe dëshirë të madhe, se Argentina janë karakter, Franca ka kreativitet, dhe këto dy komptare mund të jenë në final. Nëse nuk ballafaqohen më herët mes vetë të eliminatë. Do t'ishte përballje interesante. Shumë. Ne ju falenderojmë shumë që ishit sonte pjesë e këtij paneli. Ishte shumë e zjarrt, ishte lek. Nesëm kështu zjarrt të shohim se sa do ju dalin edhe këto parashikimet, pse jo nesër me pas. Gola fa sa... Sot ka rahmet. Sot ka... Po, në shqipëria popullore. Ishte, Lirik Spanja me kë lujti fundmi? Lojnë e kalume me Arabit Saudite. Po, 4 gola, më duket. 4 gola. Ata me rahmet, që shto Sa të pojë shumë. Ai rahmet e shumë i gjatë, rahmet e... Falemderit shumë. Knatësim. Grazie, falemderit. Po, përmbyllim këtë krejtën debat për sonte, sigurisht pas nesh do jeni me duelin botror, do të vazhdoj analiza e ndeshjeve, ndërkaq unë dhe Liriku ju përshëndesim, do të jemi nesër, regjia ma harroj atë muzikën që me përmbyll pak ma bailando, ma allegro, por si do qofë, sot po përmbyllim kështu natën e mirë. Natën e mirë.